Shikojnë ata, që janë gjepa të mëdhenj. Kjo është kasa jonë. Kasa Sali Berishës edhe Tiranës kjo. Vetëm një pjesë e biznesit të vogël i përgjigjet shtesës për të ulur qepenat, frikë për hakmarrje nga tatimorët, por edhe përdorim nga politika. Janë në 20 për heqjen e TVSH-s, Rama dhe Basha replikojnë Facebook. Guvernatori Sejko deklaron Komisionin e Ekonomisë se rënja e euros nuk do të ketë efekte negative në ekonomi, por Anastas Angjeli paralajmëron për uljet e eksporteve, pas pak lidhje 8% me Albanzusin për eksportet. Ministri i Drejtësisë kroate refuzon kërkesën e Serbisë për ekstradimin e Ismail Morinës, vendimi pas shqyrtimit të procesit të gjykatës në gjykatë e cila pranoi më parë ta ekstradonte në Beograd. Punonësit e transportit publik në grev në Gjermani kërkojnë rritje pagash, anullohen edhe qindra fluturime, sindikata paralajmëron për shkallëzim nëse nuk plotësohen kërkesat. Të gabosh është njerëzore, por të këmbgulësh është djallëzore. Adriano Celentano i shkruan kështu letër Matteo Renzit pas humbjes në zgjedhje, i kërkon të ulet me 5 yjet për të formuar qeverinë. Do të jem Alba Kepin nga Roma. Mbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve për ditën e sotme e martë 10 prill. Qepenat e dyqaneve të bizneseve të vogla ishin sot lajmi i ditës, por edhe shpresa e opozitës për ta shtrirë mosbindjen civile në shtresat të ndryshme të shoqërisë. Tregtarët edhe pse janë shprehur hapur se janë të pakënaqur me futjen në skemën e TVSH-s, madje nuk e kanë fshehur edhe frikën për të folur përpara kamerave nga kontrollet tatimore apo gjoba të mundshme, janë ndarë në përgjigje ndaj protestës së thirrur nga opozita. Me 10 dyqane i kanë ulur qepenët, ndërsa të tjerë kërkuan mos politizim të shqetësimeve të tyre. Dishni kronikën e gazetarëve të Ora News. Të shqetësuar për futje në skemën e TVSH-s, por edhe të frikësuar nga kontrollet tatimore që mund të vëshojnë pas protestës, si dhe refuzues ndaj politizimit të protestës së tyre, bizneset e vogla dhe pronarët si radhëherë nuk kanë qenë miqësor me median e pranishme. Kjo ka qenë panorama e orës 11 në Tiranë, nëpër tregjet e kryeqytetit, ku ishte njoftuar protesta e mbylljes së qepenëve e mbështetur nga opozita. Në tregun ushqimor ku veprojnë 300 subjekte, pjesa më e madhe u solidarizuan me qepen mbylljen, por pati edhe nga ata që nuk deshën të përfshiheshin, madje debatuan me deputetët e opozitës. Shikojnë ata, që janë gjepa të mëdhenj. Keni hapur juve supermarketet në këtë plagje. Ti mos pe fatura, mbështetje e Tiranën në çfarë ekonomi. Ja ky është mendimi i masës. Si ore vot deputetëve dhe tërë farefisin punëre. Partia Demokratike s'ka detyruar asnjë ta mbyllë ata hapi. Kto kanë gjyku vetë, kjo me sa kam informacion është iniciativë e shoqatës biznesit, absolutisht s'ka asnjë gjë të keqe. Si e kush do të veprojë si e mendon vetë. Biznesit tek medreseja kishin edhe vëmendjen më të lartë mediatike, politike dhe të shoqatave. Ligj i pa drejt, i pa konsultuar dhe shkatërrues për biznesin e vogël të mesit. Refuzimi disa tregtarëve për të mos e politizuar protestën solli edhe debate me deputetët e pranishëm. Klima e prodhuar nga tatimorët dhe frika për gjobitje i detyronte disa tregtar të shpreheshin të frikësuar. Ne jemi si të gjithë të tjerë të vetë punësuar, po nuk do t'ja din, vinë edhe na vend gjoba, na bën edhe terror. E ka falimentu biznesin e vogël. Dhe s'ka punë, ja le të vit vetë ta shikoje, të çojë njerëz të shikoje. Ja unë sërte s'kam bërë sotën, një cop nuk kam shitur. Tregtarët nuk bëjnë dallim midis qeverisë së sotme dhe të dieshme për mënyrën e trajtimit të tyre. Kjo është kasa jonë. Kasa Sali Berishës edhe Tiranës kjo. Ja. Ky është biznesi jonë, falimentum, o shoqëria jonë, o popull. Tregu elektrik u solidarizua me thirrjen për mbylljen e qepenave një orë para mesditës. Shqetësimi i tregtarëve është rënje e shitjeve. Taksat rritën, TVSH-ja rritet, dhe shive vetë përfundimi se si ka ashtu. Shive pjesa tjetër lozin dominoa tavull sepse s'ka punë. Po TVSH-s jemi kundra, sepse është gjyna, biznesi i vogël paguaj TVSH, kur biznesi i madh s'u paguon TVSH,
Edhe këtu ishte e dukshme frika ndaj tatimorëve dhe gjobave të tyre. Deputetët Saliani dhe Shehi u shprehën kundër të TVSH-s për këta biznese që punojnë për bietes. Tek rruga e Kavajës, shumë pak biznese ndërpren aktivitetin e tyre. Tregtarët jashtë kameras u shprehën mosbesues për suksesin e mundshëm të protestës kundër vendimit të qeverisë për futje në skemën e TVSH-s. Në këtë rrugë të njohur biznesesh të vogla nuk ishte përfaqësues të opozitës. Tek rruga e Durrësit, siç e shihni, qepenat nuk u ulën dhe sipërmarrësit nuk ju bindën thirrjes së shoqatave për të bërë veprimin simbolik të mbylljes së biznesit. Në komunikimet me gazetarët, tregtarët shprehën frikën nga kontrollet e tatimorëve, por edhe bezdinë e politizimit të protestës. E ngjashme me Tiranën ka qenë situata edhe në përrethe, ku pak minuta përpara se ora të shënonte 11 tregtarë të vegjël në pjesën më të madhe të vendit ulën qepenin në shenjë proteste kundër përfshirjes në skemën e TVSH-s. Por thirrjes për protestë nuk ju bashkuan të gjithë tregtarët, që ashtu si dhe në Tiranë, treguan se kishin qëndrime të ndryshme ndaj thirrjes për t'u bashkuar opozitës për të bërë rezistencë ndaj këtij vendimi të tatimeve. Në Lushnjë asnjë biznes nuk e uli qepenin, ndërsa në Vlorë, Elbasan e Gjirokastër të paktë ishin bizneset që u përgjigjen thirrjes. As tregtarët e Kukësit nuk e ulën qepenin, por këta të fundit thonë se tashmë janë në prag të falimentit dhe përfshirja në skem do t'ju jepte vetëm goditjen e fundit. Panoram tjetër ofruan qytetet si Shkodra, Durrësi, Fieri dhe Berati, ku biznesi ju bashkua masivisht protestës. Ata thanë se përfshirja në skemën e TVSH-s do të thotë falimentim i sigurt, pasi shumica shprehen se po punojnë vetëm për bukën e gojës. Në një dalje të mirë menduar pak minuta përpara se të niste protesta e bizneseve, kreu i financave Ahmetaj konfirmoi se qeveria nuk do të tërhiqet nga skema e TVSH-s në cilën përfshihen tashmë bizneset me xhiro mbi 2 milion lekë. Sipas tij synimi mbetet ulja e evazionit dhe kjo nuk do të ndikojë në rritjen e kostove për bizneset. Madje Ahmetaj theksoi se nuk do të ketë as rritje të çmimeve të produkteve, pasi skema ka nisur të aplikohet edhe nuk është regjistruar lëvizje në treg. Ahmetaj akuzoi opozitën si nësmëtare të kësaj proteste dhe hodhi poshtë pretendimin e Partisë Demokratike se zgjerimi i skemës së TVSH-s është bërë për t'u dhënë me koncension. Edhe njëherë, Ministri i Financave dhe Ekonomisë nënvizoi se në 6 muajt e parë nuk do të ketë gjoba për deklarimet e bëra gabim, por tatimorët do t'i asistojnë, do t'i ndihmojnë subjektet. Paktën kështu është qëndrimi zyrtar. Por ndërkaq ka reaguar edhe politika e lartë. Kryeministri Rama si dhe kreu demokrat Basha kanë replikuar në distancë në Facebook në lidhje me protestën e biznesit vogël. Basha e ndoqi nga zyra protestën dhe akuzoi Ramën se po punon kundër biznesit për arsyet e tij private, ndërsa kryeministri Rama e konsideroi protestën si një tallje nga ana e politikanëve. Si Basha, që është drejtuesi i opozitës, dhe Rama, që është kryeministri i vendit, kanë shkëmbyer replika nga Facebook në lidhje me protestën e bizneseve të vogla. Pasi e ndoqi protestën nga zyra, kreu demokrat në statusin e tij shkruante më pas se futja në TVSH është goditje që i bëhet biznesit, ekonomisë dhe vetë Shqipërisë. Sipërmarrësit e vegjël janë motori i çdo ekonomie dhe shoqërie. Ata krijojnë punësim, ata sjellin zhvillim, ata sjellin mirëqenie. Nuk ka asnjë arsye ekonomike, asnjë arsye publike për vendimin e Edi Ramës kundër biznesit të vogël. Për Bashën ka vetëm 2 arsye private të Ramës dhe që janë favorizimi i oligarkëve dhe krijimi i kushteve për koncesionin privat të TVSH-s, por vetë kryeministri e quajti protestën e uljes së qepenave një tallje të madhe me njerëzit nga politika, pasi siç shkruan ai, tregjet bashkiake janë jashtë skemës së TVSH-s. Protesta e uljes së qepenave në tregjet bashkiake tallje e madhe me njerëzit nga politikanët pa dhe, sepse tregjet janë jashtë skemës së TVSH-s. Ne bëm zero taksën e biznesit vogël dhe futja në TVSH e të vegjëlve nuk rrit as pak barrën mbi ta, por siguron kontrollin e të mëdhenjve. Me qindra biznese zgjodhen t'i bashkohen thirrjes së shoqatave për të ulur qepenët, një orë në kundërshtim të futjes së tyre në TVSH. Ndërkaq që ekonomia po përjeton ditë të çuditshme, bëhet fjalë për një rënje drastike të euros, për cilën ka folur sot përpara Komisionit të Ekonomisë dhe guvernatori Gent Seko, e cili e ka konsideruar të padëmshëm gjithsesi vlerësimin e euros për ekonominë shqiptare. Por ka qenë deputeti Angjeli, i cili është shprehur se duhet pasur kujdes për sa i takon eksporteve dhe ndikimit që do të kenë ato, dhe duhet një monitorim për efektet e deeuroizimit të eksporteve shqiptare.
Zhvlerësimi i monedhës europiane ndaj lekut shqiptar është i padëmshëm për ekonominë dhe ka ardhur si rezultat i përmirësimit të faktorëve ekonomik në vend. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gensejko gjatë raportimit vjetor në Komisionin e Ekonomisë ka sqaruar se kjo situatë është ndikuar edhe prej prurjeve në euro në formën e investimeve të huaja, por edhe nga rritja e besimit për lekun. Analizat tona tregojnë se tendenca mbiçmuese e kursit të këmbimit pasqyron përmirësimin e faktorëve fondamental të tillë si ngushtimi i deficitit tregtar dhe i atit llogarisë korrente, nivelet e larta të prurjeve valutore në formën e investimeve të huaja direkte, si dhe rritjen e besimit ndaj monedhës kombëtare në tregun e brendshëm financiar. Përsa ky mbiçmim përfaqëson efektin e faktorëve të qëndrueshëm ekonomike financiar, ai nuk sjell pasoja të dëmshme për ekonominë shqiptare. Por pavarësisht kësaj, deputeti socialist Anastas Angjeli kërkoi më shumë vëmendje për efektet e de-euroizimit tek eksportet. Pra, ajo duhet parë në kuadrin e gjithë ekonomisë shqiptare, jo të interesave të një institucioni, i cili për një moment mund të pësoj vetë një goditje, një humbje të vogël, por ne duhet shikojmë se si kjo mas do të përmirësojë gjendjen e parave jashtë kanaleve të qarkullimit dhe sistemit në përgjithësi dhe të ekonomisë, në përgjithësi të konkurshmërisë së eksporteve shqiptare. Aktiviteti ekonomik sipas Teikos u rrit me 3.8% gjatë vitit 2017, duke regjistruar një dinamik pozitive në krahasim me rritjet prej 2.2% dhe 3.4% të shënuara për gjatë viteve 2015 dhe 2016. Për të diskutuar mbi efektet që ka rënja e euros si dhe forcimi i lekut, kam në lidhje të drejt për drejt me edicionin qendror të lajmeve presidentin e Qendrës Shqiptare të Eksporteve Alban Zusi. Mirëmbrëma, zoti Zusi, kënaqësi që ju kam në këtë komunikim të drejt për drejt me edicionin e lajmeve, me edicionin qendror. Nga se po zhvlerësohet euro në raport me lekun? Cili është shpjegimi juaj? Shpjegimit më mirë në fakt mund të japi guvernatori i bankës, i cili para 2 muaj filloi strategjinë e deurizimit, pa asnjë strategji, pa asnjë transparencë dhe pa një plan alternativ të ndërhyrjes në qoftë se ndodhte kjo që po ndodh. Në fakt ne qysh në atë kohë e kundërshtuam dhe paralajmëruam që mund të ndodhte ky fenomen, ndër më të dëmshmit për ekonominë shqiptare në këto 7-8 vitet e fundit, por asnjëherë nuk na u dha një strategji alternative. Gjithsesi, për të kuptuar se çfarë po ndodh me ekonominë shqiptare, me këtë rënje drastike dhe me këtë rënje që ka ndodhur gjatë gjithë vitit fundit, unë po ju jap disa shifra. Në qoftë se llogarisim 1.2 miliard euro eksporte, 4% që është vlerësimi vetëm në 2 muajt e fundit, impakti vjetor do tjetë 50 milion euro gjatë gjithë vitit. 650 milion euro kemi remitancat, 620-650 milion euro. Me 4% do kemi 25 milion euro më pak në treg, në qarkullim. Afro 500-600 milion euro kemi turizmin. Me 4% do kemi 25 milion euro më pak në treg. Pra, në qoftë se ndalet këtu ku është euroja, do kemi një impakt vjetror prej 100 milion euro më pak në treg, ose 130 miliard lek më pak në treg, më pak konsum. Çfarë do të thotë kjo për tregun? Për gjithë ekonominë shqiptare. Çfarë do të thotë kjo? Më pak para në duart e qytetarëve? Atëherë, kjo do të thotë më pak para në duart e qytetarëve, më pak para në duart e bizneseve, më pak qarkullim, pra gjithë tregut do t'i mungojnë 130 miliard lek të vjetra. Është katastrofike. Kjo është shumë e rëndë. Nuk dëmton vetëm eksportet. Eksportet pa diskutim që po dëmtohen në ekstrem. Po si ndodhe, pra si erdhi gjithë përveç politikave dhe vendimit të bankës? Po. Si ndodhi kjo situatë? Atëherë, më lër të jap edhe ca shifra të tjera. Po patjetër. Më lër të jap edhe ca shifra të tjera, sepse dëgjova që është thënë që nuk do të ketë ndikim në ekonomi. Po. Atëherë, në qoftë se llogarisim 150 milion euro eksporte bujësore, fermerët shqiptar gjatë këtij vitit do të arktojnë 12 milion euro më pak, pra 8% më pak krahasuar me para një vit e gjysmë, pra me sezonin e 2016-s, do të arktojnë 12 milion euro më pak.
në eksport. 12 milion euro janë të barabarta me buxhetin e shtetit, me buxhetin e Ministrisë Bujqësisë për subvencionet gjatë vitit 2017. Pra praktikisht vetëm me rënjën e euros, ne fermerit shqiptar do t'i heqim gjithë subvencionet publike, subvencionet që jep qeveria për sektorin e bujqësisë. Unë nuk arrit do ta imagjinoj se si një ekonomist, dhe cili do ekonomist, mundet të thoj se ky nuk është impakt në ekonomi. Vazhdoj më tej me disa shifra të tjera. Në qoftë se në ekonomi do t'jenë 100 milion euro më pak për shkak të kursit këmbimit, vetëm nga rënja e 2 muajve të fundit, nuk po e bëj krahasimin me 2016-ën, sepse në qoftë se e krahasoj me 2016-ën, si vjet ekonomia shqiptare do ketë 200 milion euro më pak, krahasuar me para 2 vitesh, por vetëm në qoftë se vazhdon ky trend, vetëm buxheti i shtetit do të arktoj mbi 25 milion euro më pak, duke llogaritur që tatim taksat arktoj 25-26% të xhiros, 100 milion euro më pak, buxheti i shtetit do të arktoj 26 milion euro më pak. Përsëri nuk arrit do të ta kuptoj se si mund të konsiderohet ndikim i parëndësishëm në ekonomi. Tani, ka një zgjidhje kjo, 100 milion euro më pak. Në qoftë se do të llogarisim. Ka një zgjidhje, mund të frenohet kjo në këto momente që flasim, si? Zgjidhja është që me njëherë kryeministri të krijojë një ekip të menaxhimit të kësaj situatet. Zgjidhja nuk mund të jepet nga Tryeza, zgjidhja nuk mund ta japun i vetëm, zgjidhja nuk mund ta japin 5 njerëz, as guvernatori i vetëm. Këtu duhet krijohet me njëherë një ekip për ta menaxhuar të gjithë këtë situatë, për ta analizuar nga po vijnë këto para, si po hyn, cilat janë arsyet, cilat janë mjetet dhe instrumentet për ta monitoruar, jo për ta monitoruar, por për ta menaxhuar, sepse ne jemi të gjithë dëshmitar, kushdo që është marrë me ekonomi dhe koshien, që Amerika, kur kishte nevojë, kur u fut në krizë, me instrumenta monetar dhe financiar, arriti ta zhvlerësoj monedhën e saj dhe doli nga kriza. Edhe vendet të tjera bëjnë përsëri të njëjtat politika. Edhe ne ndoshta duhet fillojmë të zbatojmë të njëjtat politika. Çfarë mund bëj Banka e Shqipërisë në këtë rast? Duhet ulen Banka e Shqipërisë, thash edhe një herë, nuk duhet të futem në ekspertizën e financierëve, sepse pastaj ato mund ta përdorin çdo pasaktësi nga ana ime, por një ndër elementet është që Banka e Shqipërisë mund të ndërhyjë për të blerë euron. Elementi tjetër shumë i rëndësishëm është për të kontrolluar të gjitha kanalet e futjes së euros në treg. Bankat, por mbi të gjitha agjencitë e këmbimit valutor, sepse ato janë një burim shumë i rëndësishëm i futjes së euros në treg, për të parë se çfarë po ndodh, si futet, pra të monitorojnë tregjet, të monitorojnë flukset e paras, sepse këtu ka një çakurdim total, nuk është normale. Të zbresi, të zhvlerësohet euroja me 4%, 4.5% në harkun e 2 muajve, të shifet politika, strategjia deurizimit, nëse edhe ajo ka pasur impaktet e saj. Prandaj thash, kjo nuk është një çështje që zgjidhet nga 1, 2 apo 3 njerëz që ulën në Tryezë. Këtu ka nevojë për të ulur një ekip me 10-15 ekspertë dhe madje edhe me njerëz të tjerë rreth e rrotullt të ekipit për të analizuar të gjitha shkaqet, për të parë flukset, për të analizuar flukset e paras, për të analizuar mjetet dhe instrumentet që përdoren në të tilla raste për të zhvlerësuar përsëri monedhën euro, për të nxitur eksportet. A keni një mekanizëm si mund të reagoni ndaj kësaj? Për të mos dëmtuar prodhimin vendas. Do krijoni një mekanizëm, do të bëni takime publike, do të kërkoni përveç kësaj dalje këtu në Ora News, do të keni një iniciativë që të bëni thirrje të ndalet kjo rënje pikjate e euros? Atëherë ne përsëri do t'i drejtojmë kryeministrit me kërkesën e parë që të na vërin në dispozicion studimin ku bazua strategjia deurizimit. Duam ta shohim së pari atë strategji. E ka bërë Banka e Shqipërisë, jo kryeministri. Strategjinë e deurizimit e ka bërë Banka e Shqipërisë, jo kryeministri. Se e dim që është institucion i pavarur Banka e Shqipërisë. E ka bërë Banka e Shqipërisë, po kryeministri ka për detyrë që të kujdeset për mbarvajtjen ekonomike të vendit. Dhe pastaj kryeministri përsëri duhet krijojë ekipin për menaxhimin e kësaj situate financiare, e cila mund të çojë në kolaps ekonominë. Ju them se është jashtëzakonisht e vështirë për eksportuesit që të rrisin çmimet me 10%. Është jashtëzakonisht e vështirë për turizmin që të rrisin çmimet me njëherë me 10%. Sepse janë kontrata të mbyllura dhe të kontraktuara shumë më përpara se të ndodhte kjo situatë me euron në Shqipëri, apo jo? Prandaj kanë pamundur që lëvizin çmimet.
Patjetër. Janë kontratat mbyllura dhe ne nuk jemi në një treg të mbyllur, ne jemi në një treg të hapur. Në momentin që partnerit huaj do t'i thuhet që unë do të rris çmimin 10% për efekt të euros, asnjëri nuk ta kupton, ai do shkojë menjëherë në vendet fqinje, në vende tjera konkurrente, ku do të marrë përsëri të njëjtin çmim që ka pasur pak më përpara. Të falenderoj shumë për këtë komunikim dhe besoj do ta ndjekim jo me 10%. Këtu në Ora News do ta ndjekim këtë situatë dhe do të na keni alat për shprehur zërin tuaj dhe shqetësimin tuaj në emër të eksportuesve shqiptar. Faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt me edicionin qendror të lajmeve. Ndërkaq duket se në telashe ka qenë edhe Gjermania sot, sektori publik ka mbyllur dyert, kanë detyruar anullimin e qindra fluturimeve në 4 prej aeroporteve më të mëdha në vendit dhe është bllokuar gjithçka. Me mira udhëtar kanë mbetur në tokë, nuk kanë mundur të ngrihen. Shkak për këtë është bërë kërkesa e sindikatave për rritjen e pagave të punonjësve të sektorit të shërbimit. Mira pasagjerë në 4 aeroporte gjermane kanë mbetur të bllokuar, pasi stafi i këtyre qendrave dhe punëtorë të tjerë të sektorit publik organizuan tubime mbarkombëtare për të shtuar presionin lidhur me çështjen e rritjes së pagave. Linja ajrore kryesore janë detyruar të anulojnë qindra fluturime në aeroportet e Frankfurtit, Muniut, Kölnit dhe Bremenit. Ndërkohë aksioni industrial ka prekur gjithashtu edhe të tjera subjekte si çerdhet apo shërbimet e grumbullimit të mbeturinave në disa lande gjermane. Kryetari i sindikatës më të madhe të punonjësve të sektorit të shërbimit në Gjermani paralajmëroi për shkallëzim të protestave, nëse punëdhënësit nuk paraqesin oferta konkrete deri javën e ardhshme, kur fillon edhe raundi i tretë i bisedimeve mes palëve. Sindikata kërkon një rritje page prej 6% për 2.3 milion punonjësit e sektorit publik në nivel federal dhe vendor, kërkesë refuzuar nga qeveria dhe komunat. Ekonomia më e madhe e Europës, Gjermania, është në formë optimale, me të ardhura rekord të taksave dhe një suficit buxhetor, nivelet në rritje të punësimit, rritja e pagave dhe shpenzimet e ulta të huamarrjes janë disa nga faktorët që po nxisin shtimin e konsumit. Do të shkojmë në Itali, ka kaluar një muaj nga përfundimi i zgjedhjeve, u morën vesh shpejt kush ishin fituesit, por nuk dihet ende se kush do të jetë qeveria, është e pamundur për shkak të kombinacionit dhe të rezultatit elektoral. Megjithatë, opinioni publik, personalitetet që kanë një zë të fortë dhe që ndiqen nga italianët kanë reaguar. Një prej tyre është Adriano Celentano, i cili ka dërguar një letër Matteo Renzit, duke i kërkuar të bashkëpunojë me lëvizjen 5 yje për të shpëtuar vendin, siç është shprehur ai, madje duke përdorur dhe shprehjen e famshme se të gabosh është njerëzore, po të këmbgulësh është djallëzore. Alba Kepi, mi mbroma, drejt për drejti nga Roma në këtë komunikim me edicionin qendror të lajmeve. Çfarë zhvillimesh të fundit keni në Itali? Zhvillime në fundit është zbardhur agenda e raundit të dytë të konsultimeve. Presidenca italiane ka vendosur që në datën 12-13 prill të rinisë ky konsultimi i dytë me forcat politike. Risia e këtyre konsultimeve është se koalicioni i djathtë ka vendosur të marrë pjesë në këto bisedime me një delegacion të vetëm. Nëse në raundin e parë çdo forcë politike e djathtë, pra Partia Lidhja, pra Forca Italia, Partiti Italia janë përfaqësuar me delegacionin e tyre, në këtë raund të dytë do të përfaqësohen me një delegacion të vetëm. Në një farë mënyrë konfirmojnë memorandumin e nënshkruar ditën e diel se ata nuk pranojnë veto nga lëvizja 5 yje, nuk pranojnë që lëvizja 5 yje të kërkojë një qeverisje vetëm me lëvizjen Lidhja, ndërsa do të bëhet një qeveri e ardhshme do të jetë në koalicionin e qendrës së djathtë. Siç e the ti, gjaja e ditës është pikërisht letër që Adriano Celentano i ka dërguar Matteo Renzit, një letër publike ku ai kërkon një bën apel ish kryeministrit, pra ish dhe kryetarit të Partisë Demokratike që të pranojë ftesën e Luigi Di Maios dhe të qeverisë vendit. Në këtë letër vjen re 3 momente kryesore. I pari është apeli që i bën për të planuar ftesën e qeverisjes, por më momenti i dytë dhe mjaft i rëndësishëm janë dy fjalët e fundit të letrit, kur ai thotë se nuk dua ta mendoj se çfarë do të ndodhë Italisë në rast se ti Matteo Renzi nuk pranon të qeverisësh me Luigi Di Maio. Duke lënë të në kuptojë se ndoshta një qeverisje midis lëvizjes 5 yje dhe lëvizjes Lidhja mund të ishte një rrezik për Italinë, por dhe një qeveri teknike ose institucionale mund të jetë një rrezik për Italinë, por dhe një rikthim në zgjedhje mund të jetë një tjetër rrezik për Italinë. Por kujton gjithashtu Celentano se një qeverisje e tillë do të ketë vetëm efekte pozitive për sa i përket Italisë në nivel ndërkombëtar. Kujtoj se vitet e ardhshme të Bruxellit. Ti marrim pak me radhë. Dakord, Renzi mbasi ja kërkon në emër të kërkesës Celentanos të bashkëpunojnë me 5 yjet, po a bashkëpunojnë 5 yjet me Renzin?
Besyet e kanë shpallur, e kanë kërkuar legjitimaj ka ditë që i ka bërë ftesë të hapë Partisë Demokratike të qeverisë, por nuk kërkon Rencin. Kjo është problemi. Kërkon të qeverisë Partinë Demokratike, por jo me Mateo Rencin. Po kujtojmë që Mateo Renci ka ndërheqje. Nuk është më kryetari i Partisë Demokratike. Pikërisht në këtë orë po mbahet këtu në Rom mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike me risim, me vëmendje se çdo të jetë, si do të jetë hapi i ardhshëm tyre politik. Që me sa duket brenda Partisë Demokratike ka dhe konflikte të forta, pasi mjaft prej tyre janë pro një qeverisje apo pro një dialogu me lëvizjen besye, disa të tjerë janë në qendrimin rencian. Si është pritur ndërhyrja që ka bërë Adriano Celentano me këtë letë drejtuar Mateo Rencit? Nga opinioni publik është ajo që ka është dhe ndarja në dy drejtime, pra kush është pro dhe kush është kundër. Mjaft e kanë realizuar se më në fund foli dhe profeti, duke pasur parasysh ato polemikat politike që Adriano ka bërë shumë herë, kritikat ndaj Vatikanit, kritikat ndaj politikës, ndaj krizës ekonomike të tjerë. Shumë të tjerë janë pajtuar me faktin pasi pretendojnë, kërkojnë që Italia të dalë nga situatë mbytje në të cilën ndodhet, kërkohet një qeveri e të nisë punën sa më shpejt. Pasi ky duel apo ky balet që përshkruajnë analistët italianë, ky balet lësho për krijimin e një aleance duket se ka lodhur të gjithë. Faleminderit Alba, më duhet të ndërpres, ju uroj suksese atyre që do të negociojnë dhe të mund të ketë një qeveri së shpejti Italia edhe për të mirën e qytetarëve të vendit saj. Besoj ju të gjithë mbani mend dronin e famshëm të ngritur gjatë ndeshjes midis Serbisë dhe Shqipërisë në Beograd, por ajo çfarë mund të mbani mend sot është fakti se Ismail Morina nuk do të ekstradohet nga Kroacia drejt Serbisë, pasi ky ka qenë vendimi i ministrit të drejtësisë kroate. Pavarësisht insistimit të Serbisë, Ismail Morina nuk do të ekstradohet në Beograd, ndërsa vendimi është marrë së fundmi nga Ministria Kroate e Drejtësisë. Gjyqësori serb kishte lëshuar një urdhër arresti sipas së cilit i është quajtur i ballisti me ngritjen e dronit gjatë ndeshjes së ndërprerë të futbollit mes Shqipërisë dhe Serbisë, kishte konsumuar një sër veprash penale, përfshirë nxitjen e urrëties kombëtare. Megjithatë, Ministria e Drejtësisë në Kroaci, pasi ka shqyrtuar situatën, ka vendosur që të mos urdhërojë dërgimin e tij përpara drejtësisë serbe. Dokumenti i vendimit është nënshkruar nga ministri në krye të këtij dikasteri, Dražen Bošnjaković. Ismail Morina pushtoi mediat ndërkombëtare pas ngritjes së dronit në Beograd në takimin e ndërprerë pak minuta nga koha që ishte parashikuar të përmbyllej pjesa e parë e lojës, ndërsa të njëjtën mbrëmje është shprehur se është kthyer drejt Shqipërisë. Ajo ndalua vitin që lan pas në Kroaci në bazë të një urdhër arresti të lëshuar nga Serbia dhe që prej atëherë është mbajtur nga autoritetet kroate. Ndërkaq pritet të shihet se si do të procedohet mëtej me çështjen e tij. Për Ismail Morinën ka patur gjithashtu edhe mbështetje të vazhdueshme nga instancat më të larta të shtetit dhe qeverisë shqiptare. Dhe një informacion i fundit nga vendi përpara se të vijojmë me intervistën e mbrëmjes në operacionin për të frenuar kultivimin e kanabisit në zonën e Dukagjinit, policia e shtetit ka nisur një seri verifikimesh për çdo person dhe mjet që udhton drejt kësaj zone. Në rrugën e Prekalit është ngritur një post blok ku udhëtarëve u kërkohet mjet identifikimi, ndërsa mjetet kontrollohen për materialet që transportojnë atje. Kush udhëton drejt Dukagjinit përmes rrugës së Prekalit duhet të kalojë filtrin e policisë së shtetit. Rreth 30 km larg Shkodrës, në rrugën e vetme për momentin që të çon në Dukagjin, është ngritur një postoblok ku qëndrojnë 24 orë efektiv policie. Udhëtarëve u kontrollohen mjetet e identifikimit për të provuar nga janë dhe ku shkojnë, ndërsa mjetet kontrollohen çfarë transportojnë. Burime në policinë e shtetit pohuan për ora një se qëllimi është evidentimi i kultivuesve dhe punëtorëve të hashashit. Por kjo praktik ka ngjallur reagim të fortë të banorëve të Dukagjinit, të cilët e kanë krahasuar postoblokun dhe kontrollin me një kufi. Tu shifet të më shtirë me kalu, me shkuat dhe në Angli e në Amerikë, se me shkuat me në tonë. Pik. Gjovalin Bardheti, së bashku me fëmijën 9 muaj, u detyrua të kaloj natë në Shkodër, pasi nuk gjeti një mjet që ta çojë në shtëpi. Unë jam tash 2 ditë me i të fëminit tu. Nuk i mujt me dalë. Ora News ka mësuar se plani i masave është hartuar nga policia e shtetit dhe i është përcjell asaj lokale të Shkodrës bashkë me një sër detyrash të tjera, me qëllim parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike.